Bëje vitin 2024 një kryevepër. Kjo është sfida, ose më saktë, kjo është ajo gjë më e bukur që ne përjetojmë gjithmonë për pragun e fund vitit. Gjithmonë këto festat i kemi parë si një lloj ndrimin e vitit, i kemi parë si një lloj mundësie që i shiko. Tani unë do bëm i suksesshëm, tani unë do filloj palestrën, tani unë do dobësohem, tani unë do bëj të gjitha gjërat e mundshme që të kem një start të ri apo një Okay, ta bëjë mute pasportin, okay. Tani do të kem një start të ri edhe ta filloj gjithë nga fillimi. Kjo është një gjë shumë e mirë që gjithmonë neve na ndos. Shpesh, sidomos ajo data 1 janar, 2 janar, janë gjithë njerëzit motivuar dhe janë gati që gjithkohës të ten shikohës se tash ky është viti im, ky është viti i suksesit. Çfarë duhet kemi parasysh në të tillë këtë motivim ose në të tillë festash? Pikë së pari, kur neve vendosim ato vitin 2024, që duam të jetë ai viti jonë kryeveprës, pikë së pari duhet të kuptojmë që tani është epoka, momenti më i mirë i mundshëm është viti i arritjeve. Kemi shumë avantazhe konkurruese, kemi shumë avantazhe që janë krahun tonë. Teknologjinë e kemi në nivel jashtëzakonisht shumë të lartë. Mundësinë e komunikimit ose mundësinë e zhvillimit të projekteve tona duke shfrytzuar njohjet, mundësitë apo rrethin tonë shoqëror janë më të mira. Pse e them këtë gjë? Sepse neve gjatë gjithë kohës pësojmë rritje, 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 rritje. Në fund viti, neve kemi atë natyrën e festive që bëjmë dhurata, jemi gjithë lumtur, jemi të gëzuar edhe ajo entuziasmi jonë përcillet gjithmonë duke dërguar mesazhe, urimi, kartolina. Dikush, për shembull, ka ngjitur familjen në shtëpi, festa familjare që ndronë dhurata, sidomos për ata që janë me fëmijë të vegjël. Dhe bukuria e kësaj është që në mund, në gjendjen tonë, neve jemi shumë mirë, ndihemi shumë mirë, mindset-i është shumë lartë, shumë mirë. Tani, çfarë do duhet neve në këtë moment është pikërisht konvertimin e këtij mindset-i në të shkruar. Kur neve i kemi gjërat të lumtura në mendje, jemi ja gjithkohës të motivuar, të gëzuar, okay. Këtu është një gjë shumë e mirë, por nëse nuk shkruhet, ti e harron që e ke pas një ditë këtë gjë. Mua më ndodh shpesh me objektivat ose me qëllimet, do flas me të cilë janë diferenca objektiva, qëllimet, ëndrat edhe fantazi. Mua më ndodh shpesh që kur neve e arrim atë që duam, në shumë 99% të rasteve, neve e kemi harruar që e kemi dashur. Shumë larg atëherë, shumë larg. Dhe në situatën tjetër është që kur neve arrim, pavarësisht se tani është data 29 dhjetor 2023 dhe unë bëja të listën e dëshirave dhe shumë bukur të vjen viti tjetër, ato pjesën disa dëshira janë bërë dhe çfarë ndodh? Nuk është se më japin ai satisfaksion. Nuk më shumë japin një kësha. Kjo është gjë normale, nuk tjetë një lumëturit madhe. Se të ndodhin to, sepse ndodhin gjërat gradualisht, aq gradualisht, sa ti e quan edhe të natyrshme, që për normali që do ndodhë të kjo, se e shiko se kam bërë gjithë të gjë, për gjithë të punë. Dhe në këtë dojforme, ty të humë pa i entuziasmi i dëshirës. Edhe thu, e me qa do bëj prapë objektiva, se ndjeva në i gzimë. E më qatë të bëjnë një gjithë se s'ndjeva në një këshu gjithë madhe. Kur neve i kemi të shkruara, edhe i kemi të shkruara me datën kur ti e ke shprehur si qëllim, atëhere, kur ti e bën ti, jo vetëm që ndjen gëzim, shton atë zjarrin e gëzimit, por kujto është që një herë ti e ke pas ëndën, e ke pas dëshirë shumë të zjarrt. Dhe tani që ti e ke realitet, nuk bë më përshtypje, ke një makinë të ëndrave, apo ke një biciklet për dhuratë për fëmijën, apo një videoloj, etj, etj, etj,
Ke ke normale dhe nuk është tip një kështu adrenalinë dhe thua, "Mirë, se kjo është gjë normale, s'është një gjë që ja vlen për të festuar." Kur ti e ke të shkruar, ti e ke atë merr organizmi e subkonsciencia brendme, merr komandën dhe thotë, "Dhe shiko, hey, e mirë ti përpara një viti ti e ke pas ëndër, nuk e ke pas." Edhe kur e ke të shkruar, ti emocionohesh dhe thotë, "Oh, kjo gjë funksionoka, hajde tash i provojmë ca tjera." Përgjithsisht kur ne vendosim disa ëndra, 99% e rasteve kur i arrim ëndrat, mërzitemi. Në rast parë, mërzitemi se themi, për kaq kam pas vitur. Dhe arsye e dytë se ne mërzitemi është se themi si se vure i çik më të madhe, si stash makinë më të shtrenjtë, po si stash i shtëpi më të madhe, se më kaq vogël. Unë kam pasur, Miri është një nga persona që ka bërë programin tim dhe bashkë me ekipin e sajtë OTP-s ne vemi kaluar trajnime shumë të bukura bashkë me duke ndarë eksperienca dhe e kemi trajtuar shumë pjesën vendosjes qëllimit dhe një qëllim po themi të vogël ose një qëllim që është okay, edhe kur e ka qëllimin mos pse vuna ka i të vogël, nëse se vuna dy fishin e targetit të shitjeve, sepse do kisha performuar më shumë dhe do kisha rrit më shumë. Në këtë lloj forme, unë dua që neve të ndajmë bashkë disa gjëra që janë shumë të rëndësishme në lidhje me atë që neve i quajmë kryevepër. Me Elisin e kemi trajtuar si çështje, janë disa mjedise, disa faktorë që ndikojnë tek ajo që neve i quajmë sukses, ose ajo gjendja jonë shpirtërore, ose ajo identiteti jonë. Sukses nuk e lidh gjithmonë, ose unë nuk e lidh asnjëherë me parat, sa lek ke në bank, sa lek ke në atje, në prona, në investime, në gjëra, jo. Sukses është një mix gjërash, sepse nëse ti suksesin e lidh me financat, atëherë ti e gjatë gjithë kohës duke ndjekur lekun, duke ndjekur financat, ndjek financat, ndjek financat dhe është një ligj, tek ligji i paras. Është një libër shumë i bukur që mund t'ju sugjeroj, po jo tani. Me një thelbi. Thelbi është nëse ti je duke ndjekur para, paraja s'ka për të atë kur. Kur. Në qoftë se ti nuk punon për para, pra nuk ndjek para. Thjesht bën, fokusohesh tek shtimi i vlerës, fokusohesh tek disa elemente që neve do të flasim, atëherë paraja vjen vetë tek ty. Nëse ti e ndjek, ajo sa më shumë ti e ndjek, sa më shumë ti e kërkon, aq më shumë largohet. Nëse ti nuk, pra ti ndalon së ndjekuri, ajo vjen direkt te vetë. Dhe janë disa gjëra që neve do t'i trajtojmë më vonë, jo sot, sot dua të ndaj këndvështrimet në lidhje me pjesën e kryeveprës. Çfarë do të thotë kryevepër, çfarë do të thotë që të bësh një jetë kryevepër apo një vit kryevepër? Pikë së pari, kur flasim për kryevepër, flasim për një gjë që është shumë kryesore, nëse doni mbajnë një shënim. Paqja e mendjes. Shumë njerëz kërkojnë suksesin, kërkojnë paran, kërkojnë famën, kërkojnë shumë gjëra, kërkojnë bëhen drejtor, kërkojnë bëhen drejtues, menaxher në vej, por bien në konflikt me vetveten. Pse bien në konflikt me vetveten? Sepse nuk kanë atë që quhet paqen e mendjes. Pse? Sepse të unë të dua të bëhem drejtor, të marr përgjegjësi për ekipin, për stafin tim edhe tjerë, unë duhet të bëj disa gjëra ndryshe nga kjo që po bëj tani. Se nëse unë po mbaj përgjegjësi vetëm për veten time, edhe jam shumë rregull me veten time, kjo nuk do të thotë se ti mund të jesh një menaxher i mirë, ose një drejtues i mirë, ose një lider i mirë. Pse? Sepse që të jesh menaxher, drejtues, lider shumë i mirë, ose i mirë, ti duhet të mbash përgjegjësi për të tjerët. Edhe mbase ti nuk e ke kuptuar mirë pozicionin e punës, nuk e ke kuptuar mirë pozicionin se çfarë vërtet po kërkon. Unë gjithmonë e trajtoj si çështje dhe them, në anglisht më vjen më përmbar sepse është tamam shprehje e duhur, duhet të rish stay aligned, duhet të rish në një linjë me gjërat që ti kërkon. Në qoftë se po themi
Duam famën në futboll. Dua të bëhem futbollist i famshëm. Dje isha pas atë dokumentarin e David Beckham, fantastik e fare, ju a sugjeroj gjithve. Ai është një dokumentar që mund të marrësh leksione biznesi të jashtëzakonshme. Unë kam pa shumë gjëra aty ligje biznesi që thënë, wow, sepse ligjet janë universale, mjafton të kuptosh gjuhën. Dhe në qoftë se ti do që të bësh yll botor, do të bësh me i miri, do të bësh futbolisti me i mirë në botë, që të të njofin gjithë, i do të kesh një gjithë që që disiplin, do të kesh vrapin, do të kesh ato servitjet, ushimin, etjere, do të heqesh dorë nga ca gjëra, edhe do të përqafor ca gjëra tjera, nuk do të bazohesh tek disiplina, por nuk do të bazohesh tek motivimi, por do të bazohesh tek disiplina. Neve themi që motivimi nuk është strategji për sukses. Në biznes, motivimi nuk është strategji për sukses. Do flas në një moment tjetër se çfarë është motivimi dhe si janë elementët e motivimit, si mund motivojmë veten dhe si mund motivojmë stafin, por motivimi nuk është strategji për sukses. Pasioni nuk është strategji për sukses. Në qoftë se ti ke pasion diçka, okay, po kjo nuk do të thotë se ti do të kesh sukses. Disiplina sjell pasionin. Në qoftë se ti ke diçka që bën me disiplinë, ti bën diçka të konstante, kjo sjell dhe pasionin. Kjo sjell edhe ato që ti thua, ej, po, unë jam futbollist dhe fillon të pjesa identitetit e tjerë. Kurse në momentin që ti thua, ej, unë e kam qeft, jam futbollist, po, s'do unë mos të rëvito kërë, s'do me hangër unë me ato që hanë ato sportistët e tjerë, unë du të bëj këtë jetë që kam, atë e ti nuk e paqen e mëndjes, edhe nuk e align me gjërat, nuk e edhe dhe që këtu të fillon konflikti, edhe fillon ajo ngërqi me vetën, edhe du, ore, sa mirë ishim, a i mbla e përdojnë shpesh këtë shprejen që neve e kemi shprejen, sa mirë ishim kur ishim keq o vlla. Ishim rahat atje. Oh, u dvarf për oh. Ishim rahat për të shit, s'na duhen edhe përgjegjësi për skuadrën. S'na duhen edhe përgjegjësi për më shumë. S'na duhen edhe më shumë shitje, më shumë target, më shumë klient, më shumë përgjegjësi klientës, marrë më shumë gjë. Ishim rahat atje. Pra, helbi numër 1 i të bërurit vitin e suksesshëm është që e para njerë qëndro, do të paqja e mendjes, dhe qëndro align me gjërat, me atë që ti dëshiron. Dhe në qoftë se ti të pëlqen destinacioni, por nuk të pëlqen rruga, kjo është një tregues që kujtës kjo që ti ke zgjedhur nuk është ajo e duhura për ty. Në qoftë se ti ke zgjedhur që të bëhesh drejtori i operacioneve, edhe të marrësh stafin e punës, të marrësh përgjegjësi për punën që stafi bën. Okej? Okay? Pa. Tani, kjo nuk do të thotë se ti do të bësh një ta gjëra që ke bërë më përpara. Pse? Sepse ti tani duhet të gjesh një mënyrë tjetër, një sjellje tjetër, duhet të mësosh ca aftësi të reja, ca gjëra të tjera që ti nuk i ke pasditur sepse ti tani po dëshiron që ti jesh një drejtor ose një menaxher ose një drejtues skuadre, një lider skuadre, të cilat nuk mjaftojnë ato aftësi që kishe, sepse në qofse ti vazhdo me ato aftësi që kishe, ato të thonë ndër i këtu, që ti e një punonjës, e një usta, e një person shumë i mirë. Ama në qofse ti do të nërrisë shtekën, edhe do i shikosë, unë do kalin në këtë një vetin tjetër, atëre paralel me këtë, do të nërrisë dhe aftësit e tua, apo atë stilin e jetesës, mënyrën e mendimit, rrethin shoqëror etj. Kështu që nishi është paqja e mendjes. Mbali për këtë. Pjesa e dytë është ajo që unë i them shumë e rëndësishme, të gjithë e dinë këtë gjë, është shëndeti dhe energjia. Tani, mbas para moshës 30 vjeç, shtemat e shëndetit nuk është një temë kështu. Ai do të thotë se shëndeti janë nga ato temat më të bezdisshme. Mbas moshës 30 vjeç, si ndodh një gjë në trupin ton, në atë organizmin ton, në fokusin ton, dhe sa herë që bim mohabeti shëndetit, hop, shko veshi vet, hop, shëndeti. Pse? Sepse thuhet që njeriu 50% pjesën e parë të jetës e kalon për të krijuar famë, sukses, para, pushtet. Edhe pjesën e dytë
Pra dëmton shëndetin për të krijuar këto. Dhe pjesën e dytë dietës, të gjitha këto para pushtet famë që ka krijuar i shpenzon për të rikuperuar shëndetin. Shëndeti dhe energjia është elementi i dytë shumë i rëndësishëm i të bërit një vit të suksesshëm, të kryevepër. Pse? Sepse nëse ti je një person i cili punon shumë gjatë gjithë kohës, shumë mirë që punon, bravo. Ka një moment që ti duhet të punosh shumë. Edhe duhet funon shumë, edhe duhet të japësh maksimumin. Kjo puna e kësaj punimit të punosh shumë, unë e jap gjithmonë shëmbullin me avionin. Nuk e di ju ka rastisur, por avioni në momentin që është në tokë edhe i duhet të niset për të fluturuar, deri në momentin që avioni është në tokë dhe i duhet të shkëputet nga toka, ajo, pedalja e gazit është deri në fund edhe është maksimum. Edhe është, nuk është 90%, nuk është 95 apo 80, është i 100%. Pse, sepse po nuk ishte në maksimum 100%, avioni nuk ka për të ngritë kur nga toka. Dhe kjo është një shembull që neve japim për të sa i përket pjesës për kushtimin që ti ke për këtë periudhë. Dhe i shiko, unë do mësoj një aftësi të re, që është closing, apo CEO, apo aftësia për coach, për të leadership, për të motivuar skuadrën, apo janë ca drejtuar skuadrën në gjatë aftësi specifike në biznes, atëherë unë do të jap maksimum dhe këtu jam okay. Ama shëndeti dhe energjia është ajo për të cilën ti duhet të ruash balancën ndërmjet punës sepse nuk të prodhon gjë. Neve themi që ajo që ti ha, profesori i nderuar Etem Ramadani thotë që ajo që ti ha përkthehet në mendime. Në qoftë se ti do që të kesh mendime të mira, duhet të hash gjëra të mira. Nëse ti ha keq, mos prit që ti të kesh në një vitalitet, në një energji ose në një gjë në gëzim të madh, në një gjë pse sepse nuk po të balancohen gjërat. Dhe është vërtetuar shkencërisht, juve keni provuar dhe vetë patjetër që në momentin që ti ushqehesh, mënyra se si ushqehesh, sa kohë ha, sa ha, mushet barku plot, bosh, etj, etj, ajo ndikon direkte në atë ndjesinë tënde, emocionet të tua, dhe thua i shikon, ndihem mirë, ndihem keq, ndihem i rënduar, ndihem, kam ngrënë një gjelteti, më ka dalë gjelti këtu, etj, etj, dhe gjithë çështja është, elementi i dytë është energjia, pra shëndeti dhe energjia, të cilat duhet të jenë prioritet për vitin 2023. Kemi vënë re gjithmonë kur bëjmë objektiva, themi i shiko, dua të fitoj 1 milion dollar. Jo po dua të bëj xhiro kaq, jo po dua të bëj shitje kaq, dua të bëj shitje kaq. Kto janë të gjitha objektiva që janë për destinacionin. Destinacionin. Mirë po asnjëri ose shumë pak rrallë vendos një objektiva për identitetin, për njeriu që duhet ndërtoj, për njeriu që dua të bëj, dua të bëjmë një closer shumë i mirë. Qash, është një aftësi që ti do ta çosh në një next level. Dua të bëhem një drejtues shumë i mirë, drejtor shumë i mirë. Dua të bëhem një menaxher e thash, po dua të bëhem një aty ku jam në atë pozicionin tim punës duhet të jem më i mirë. Kto janë të gjitha objektiva që janë jo me destinacionin, por janë me individin brenda. Ora duhet të jemi çik më i rregullt në orare, me disiplinë, duhet të uli çik peshën, duhet të uli pak atë konsumin e alkoolit, cigare, etj, etj, gjërat. Dhe gjithë çështja është që këto ndikojnë me njëri tjetrin që ty të bëjnë atë që quhet kryevepër edhe ta shijosh atë që ti ke. Se ndryshe pasaj, ka çike, sepse nuk e gëzon. Elementi i tretë janë marrëdhëniet. Unë dua që të them marrëdhëniet e dashurisë. Neve jemi një person, do të thotë neve nuk jemi nishut. Natyra jonë njerëzore është që rrim në grupe, në tufa, për shembull. Ej, sot kam ditëlindje, do rri gjithë ditën vetë. Nuk ndos. Ej, sot kam ditëlindje, do mblidhemi bashkë. Familja është organizim shoqëror që neve rrim bashkë. Pra, qenia jonë njerëzore është projektuar për të jetë në grup bashkë. Si pasojë e
kësaj lloj fizionomie, kësaj lloj natyre njerëzore që neve kemi, është që thuhet në shkencën e psikologjisë që 85% e lumturisë tonë vjen nga cilësia e marrëdhënieve. Në qoftë se unë nuk kam marrëdhënie të mirë me kolegun, me stafin, me familjen, me gruan, me burrin, me fëmijët, mund nuk ndihemi plotësuar. Pavarësisht se në karrierë mund të jem shumë i mirë. Po pos pata këtë elementin tjetër që është thelbësor në punën time, në jetën time, në mirë funksionimin tim, atëherë unë jam i çalët, jam i mangët edhe nuk performoj mirë. Nuk ndihemi plotësuar. Keni dëgjuar juve për shembull bilioner, miliarder që kanë bërë pasuri të pafundme dhe në fund të jetës së tyre ja kanë lënë pasurinë qenit. Çfarë mendimi keni për këtë lloj njerëzish? Janë njerëz që juve mund t'i merrni si model suksesi? No. Çfarë më mora aty? Një gjë. Thelbësore fare. Nuk më intereson fare sa i suksesshëm je, sa të pëlqen bota ty për atë produktin apo atë që ti ke. Ti s'ke marrëdhënien vëlla. Kur ti nuk ke marrëdhënien, nuk ke atë gjën thelbësore që natyra jo njerëzore e kërkon, atëherë nuk të funksionon mirë gjëja. Edhe marrëdhëniet, cilësia e marrëdhënieve është një objektiv shumë i mirë, një qëllim shumë i mirë që ti mund të jamësh vetes. Kush është menaxheri më i mirë i kohës? Ai që s'ka kohë. Kush nuk ka kohë, e sa mirë e menaxhon kohën. Ai është perfekt varë. Se s'ka kohë, kush ai që ka shumë kohë, ai merr avash avash. Po priti çik se jo do pi kafe të pijë. Në përgjithësi, njerëzit që janë suksesshëm, njerëzit që janë dora jon, ja njerëz që s'kan kohë. Pse sepse un vën balancë të them, pse trikot apo tri më mirë me gocën time? Apo tri më mirë me shokun tim të mirë, apo tri më mirë me kolegët e punës. Pra, gjithmonë bëj balancën, edhe të them, unë nuk kam kohë që trikot. Atëherë, duke qenë se koha, unë jam menaxheri, unë s'kam kohë, edhe duke qenë se s'kam kohë, jam menaxher shumë mirë i kohës, përdor një nga mjetet, tulsat, një vegjël të menaxhimit kohës, që është kalendari ose agenda. Mu më pëlqen nga që jam fan si Google-in, përdor Google kalendar. Edhe gjithë e din shumë mirë fan si Google kalendar, i Google-it jam. Edhe këtë e përdor shumë mirë, këtë tool, këtë mjet, për të organizuar kohë me familjen, ose me shoqërinë, ose me mbajtjen time në formë, për shumë palestrë, fitness e tjerë. Dhe unë i shkoj aty në Google kalendar, edhe e kam të organizuar atë kohën, e kam ndarë, pra të segmentuar në të lloj forme dhe e kam objektiv që unë 2 orë në javë, 3 orë në javë, 1 orë në javë, gjysë orë në javë, unë do rri me shtëpisë, do rri me familje, do dalë i dark me gruan, ose do dalë i dark me fëmijët, do dalë në kopësh me fëmijët, me do të thënë do ta çoj fëmijën në aktivitetet pashkollore, jo pishinë e gjë. Gjithë çështja është që unë e kam si objektiv timin tek po themi përbërësit e mi të kryeveprën, është marrëdhënia. Në qoftë se unë nuk kam marrëdhënie të mirë me njerëzit, unë nuk e ndjej veten të përmbushur, edhe unë nuk do jem as i lumtur, nuk do jem as që do prodhoj. Kur kanë njerëzit që fmenit me mua, dhe unë kam që fmenit me ata, shumë mirë, shkruaj atje dhe i kushtoj kohën. Përgjithsisht tani dhe se s'kam kohë për shkakun për familjen ose s'kam kohë për të ndërt me gocën apo me çunin, edhe s'kam kohë për të ndërt me kujtim, e për të bërë trajnim apo kurrë gjë. S'kam kohë barazim me se kam prioritet. Gjithmonë gjërat që neve i kemi me prioritet e gjejmë kohën. Kurse kemi prioritet, kurse kemi të rëndësishme, themi s'kam kohë, se është normal, se ke kohë, s'ke kohë. Tani, kur unë kam marrëdhënien shumë të rëndësishme, atëherë gjej kohën, edhe orientoj fokusin tim edhe dhe më shikon se unë do rri kaq orë apo kaq kështu për pjesën e marrëdhënieve. Unë dua një rreth shoqëror timi shumë të ngushtë që e kam, atë unë duhet të investoj te ata, duhet të mbaj ata miqtë e mi. Ata janë biznesmen shumë të mirë, janë dora ime, kanë shumë qejf që të shkëmbejmë eksperjenca, gjëra, kalojmë kohë shumë mirë bashkë, po duhet të investoj. Duhet të investoj sepse investimi barazi me kohë. Nëse unë them, jo i kam shumë ngusht, po kam i bëjmë shumë mirë, po nuk para takohemi, takohemi vetëm një herë në vit, do të thotë që nuk është se ke shumë ngusht, ose nuk është se ke kështu mirë, nuk ke marrëdhënë. E katërta, elementi katërt është
liria financiare. Kjo është çik term shumë i përdorshëm, shumë nuk dua të ndalem shumë te kjo. Shumë shkurt dua të përcaktoj që liria financiare për shumë veta që nuk e kuptojnë tamam termin, por që është shumë i thënë nëpër internet edhe nëpër edhe është abuzuar çik me këtë term, është që tarrot e tua pasive të barazojnë koston të ndërtjetesës. Kjo quhet liri financiare, teorikisht, matematikisht. Kur ti ke një gjë, çat quhen të ardhurat pasive quhen ato lloj të ardhurave që neve i kemi papunuar. Po, vetëm keni kujdesin se këtu abuzohet jashtëzakonisht shumë. Shohim nëpër internet këto reklama të marketingu, mo të ardhurat pasive, bilioner para 30-ave dhe nuk punon asnjëri edhe rinë gjatë kohës se si të bëjmë tash me të ardhurat pasive. No, ka një cikël për të krijuar të ardhurat pasive dhe ka një cikël shumë të gjatë për t'i krijuar. Kto edhe është një temë tjetër që ne do të trajtojmë se si krijohen të ardhurat pasive. Por, shumë shkurt po them që liria financiare është një qëllim që është mirë që të jetë. Është shumë mirë që të jetë, është elementi i katërt. Se si krijohet, do ngjelim më vonë, por ju lutem, mani mend. Kujdes, kujdes, mbani mend. Mos abuzoni me termin pasiv, income. Mos abuzoni me këtë ide se unë do bëj milioner me radhë, po lej punën, po i lej gjona se kam një gjuhë këtë trajnerin në Amerikë apo këtë në Kinë apo këtë në Itali apo këtë gjë që bën apo këtë çunin e ri që bën legët brenda natës. Në dijenin time nuk ekziston dhe në dijenin e gjithë atyre që kam studiuar unë, edhe të trajnerëve gjithë botës. Nëse ju e keni një informacion më tepër për sa, është okay, por unë nuk kam informacion. Elementi 5 janë qëllimet dhe idealet që ja vlen. Tani, qëllimet edhe idealet që ja vlen. Ca janë qëllimet? Tani, kur flasim për qëllime, flasim edhe për gjëra që unë e diskutoj shpesh me ekipet. Edhe them, çiko, për shembull pata një trajnim shumë të bukur me bankën OTP dhe një ndër gjërat që u theulluam edhe u analizuam mirë që shiko, pse na duhet që neve të mos jemi sekretimi i madh në botë, pse neve na duhet që të shërbejmë më mirë klientit, pse neve na duhet që të kemi më tepër progres në punë. Nuk është vetëm financa elementi kryesor i vetëm pse unë duhet punoj më mirë, apo pse unë duhet të shes më shumë, apo pse unë duhet performoj më mirë. No, është ajo thelbim, është që ti e bën për veten tënde. E bën për veten tënde që ti të jesh një person që të tregosh arsyen pse atë që vlen, edhe që pse po jeton këtu në këtë univers, pse po harxhon oksigjenin tonë. Në qoftë se ti je një person i cili je thjesht mediocre, pra je standard, je një numër si gjithë tjerët. Hajt më mo, është njëri aty, s'ka problem, është njëri, nuk e di më semin as gjë, po hajt më është aty. Kjo nuk është një mënyrë e mirë për të kaluar jetën. Pse? Sepse ti nuk ke një histori për tregu. Do shkosh në të shtëpisë, do shkosh të shihësh, ja, hajt më se shtym aty, ja. Hajt më ditë monotone, ja. Hajt më. Pse? Sepse ti nuk ke një qëllim. Kur ti nuk ke një qëllim, edhe nuk ke një ideal për gjërat e tua, për çfarë të duash ti, nuk po them unë që ti patjetër qëllimi financiar. Unë trajtoj gjithmonë çështjet e biznesit dhe merrem me biznesin, edhe dua që i lidh gjithmonë me biznesin, por jo gjithmonë gjërat e biznesit janë për gjithë njerëzit. Për shembull, një qëllim është që, hey, do mësoj aftësi 3, do mësoj skit, do mësoj, do mësoj baletin, atë dansi sportiv apo vetëm ka lloj-lloj qëllimesh që ti mund t'i vësh, do mësoj gatimin, fantastike fare, dhe kam ëndër ta mësoj këtë. Diskutim mbase mund ta bëjmë këtë, ta vej këtë qëllimin, no? Okej, okay, do e shkoj pastaj, do i transmetim, por mëson një aftësi tre, është një qëllim që ti i vë vetes për të ngacmuar veten apo për ta argëtuar veten, edhe nuk ka nevojë të jetë patjetër i lidhur me financat, me objektivin, me targetat, me KPI, me no. Është një gjë për të kaluar, për ta bërë veten një kryevepër, për ta bërë veten për të thënë i zgjo. Unë ditë bëj edhe këtë. Unë ditë bëj edhe këtë, unë ditë bëj edhe këtë dhe e mban veten në formë edhe e mban veten lart. Okej? Okay? Elementi 6 është i çik, është i çik i thellë ky, po vetë njohja dhe vetë dija. Përgjithsisht neve kemi sa njerëz që thonë kemi këtë
natyrën introvert, ekstrovert. Kemi ca natyra që na pëlqen trimi njerëzit, na pëlqen që mund trimi edhe shumë mirë me njerëzit e ngushtë, pra me njerëzit që njohim edhe nuk i kam shumë qef njerëzit e rinj, ose njerëz që nuk i njoh. Ose s'kam shumë qef koncertet, ose s'kam shumë qef festat ku ka shumë njerëz, s'kam shumë qef të dalë në skenë, s'kam shumë qef, kam shumë gjë. Këtu tani fillon një konflikt i brendshëm, edhe ajo që neve analizim në atë Akademinë e Biznesit, neve analizim shumë mirë fuqitë dhe dobësitë, edhe çfarë fuqi, çfarë dobësitë. Fuqit janë ca aktiviteti që ti bën, që ti ndihesh mirë edhe ndihesh i lumtur. Për shembull, kur unë gjuaj peshk, unë kënaqem edhe ndihem mirë. Atëherë peshku, peshkimi është fuqia ime. Kur unë lodh poker me shokët ose kur dëgjoj nga atje më bën të ndihem keq, më bën ndihem macaros. Ase kur unë bëj kur luaj golf, nuk më pëlqen, macaron nervat. Atëherë, në këtë lloj forme ti njeh veten edhe do të shkoj. Ky është një ambient që mua më pëlqen. E shtoj më tepër, ky është një ambient që mua nuk më pëlqen, edhe nuk kam pse fajsoj veten. Thjesht nuk është ambienti im. Këtu shembulli më kryesor që unë marr gjithmonë për këtë, për ta sqaruar këtë koncept, është ajo teoria e Einsteinit. Në gjithë se neve marrim një peshk, edhe e hypim në majtë të tegës, në majtë të pendës, edhe e lëmë aty peshkun, a i shkeli gjithë jetën dhe thotë, sa ignorant që jam, jam shumë ignorant se nuk ditë notoj, se nuk ditë fluturoj. Edhe nuk di, nuk kam pend, edhe nuk kam. Ai është peshk i cili është habitati i tij është në ujë, jo në pend. Atëherë ti thjesht ke nuk po njeh veten, edhe nuk është habitati jot. Ajo gjëja që ti je apo je bën. Edhe në këtë lloj forme ti duke analizuar veten ku ndihesh ti i fort, çfarë të pëlqen, edhe ku ndihesh ti i dobët, çfarë nuk të bën të ndihesh mirë, ti bën balancën edhe thua, shiko, kjo është për mua, kjo është për mua. Po për punë funksionon kjo gjë. Këtu tani është ai rregulli numër 1 që themi neve. Ose duaj e punën që bën, ose nëse nuk e do punën që bën, ndryshoje dhe bëje që ta duash punën që bën. Në qoftë se nuk gjen një gjë tjetër. Shumë thonë, për shembull, se nuk më pëlqen kjo, do gjej një punë tjetër. Shkën tek puna tjetër, jo, s'pëlqen as kjo, s'do të punë tjetër. Rri punë tjetër, rri punë tjetër, rri punë tjetër, rri punë tjetër, dhe nuk marron asnjë cikli. Un gjej gjithmonë këtë pasionin, them që aty ku jeni atë pozicion pune që je, bëu më i miri. Aty ku jeni atë pozicion pune që jeni, atë kompani që je, bëu nishi, bëu më i madhi, bëu shto vlerë, bëu futu thellë, bëu profesionist. Disa kanë të tjera teori, është okay. Un kam këtë teori të parë, edhe kam të parim tim. Në këtë lloj forme, unë them që në aspektin e punës, aspektin e punës, unë them si ta konvertoj këtë punën, ta konvertoj në favorin tim. Si ta konvertoj këtë punën në pasionin tim. Si ta konvertoj këtë punën që kjo jo vetëm që të më pëlqej, jo vetëm që të më argëtoj, por edhe të më sfidojnë çik, edhe të më vejë çik para përgjegjësisë. Neve si natyrë njerëzore kemi atë monotoninë që do bijem në monotoninë, sepse ajo truri jon gjen gjithmonë rrugën më të shkurtër edhe do aty, nuk do më ulos, nuk do më shoh, është ndërtuar truri në të tillë formë. Atëherë, kjo barazi me monotoni, do i gjerë monotone, ose autopilot i themi neve, për ikën ti në punë, për shumë, nuk e se me men të për ikën punë, ti thjesht, pres makina aty, edhe ke shku pa e ndërgjigjen që atje, sepse je autopilot, komplet. Në punën që ti ke, në përmjet disa gjërave, teknikave që neve do t'i mund t'i shofim bashkë, ti e argëton punën, edhe e këthen punën në pasionin tënë, ose punën e ëndra. Nivelli karierës në punë, është jashtë zakonshëm. Investo tek vetja, investo tek vetja, investo tek vetja. Rrit aftësitë e tua, rrit vlerën kompani dhe jam shumë i bindur që pronari do të nuk do ta shohin në momentin e parë, nuk do ta shohin në momentin e dytë, por do vi një ditë që do ta shohin. Dhe kur ai ta shikoj këtë gjë, patjetër që ty do të vlerësoje dhe do të. Nëse nuk është pronari i duhur, yes, mund të lëvizësh, por kujdes. Në qoftë se ti nuk i ke maksimalizuar aftësitë tua në maksimum, aty ku je në atë pozicion, mos shkon vendjetës, sepse dhe aty nuk është të kemë bëjë gjithë mirë.
Shoh shumë veta që më donin një ndryshoj punë dhe ikin një punë tjetër sepse këtu nuk përkrahem. Këtu nuk nxitem. Këtu nuk më ndihmon. Këtu nuk më thon njerëj. Këtu nuk edhe vetëm ankohen. Nëpërmjet një seancë coaching që neve mundohemi që të qartësojmë individët, doli që jo vetëm që s'ja ka fajin shefi, jo vetëm që s'ja ka fajin kolegu, jo vetëm që s'ja ka fajin klienti, po klienti çfarë ka, po bëri dhe ato klienti çfarë ka, por aftësitë e tua nuk përshtaten me punën. Atëherë ti punon me aftësitë e tua, rriti dhe pastaj arrin një nivel aq të lartë në kompani kur ti ke kontribuar, ke shtuar vlerën kompanisë dhe këtë vlerën e ke të dukshme, sa ti mund të rinegocosh pagën, mund të rinegocosh pozicionin e punës, mund të rinegocosh çdo gjë me shefin tënd dhe mund ta bësh edhe partner shefit. Ama në qoftë se ti vetëm ankohesh, nuk ka asnjë fushë me lule që mezi presin ata të tjerë, hajde shumë mirë se këtu do bëhet nami. Në çdo pozicion pune, në çdo punë ka vështirësi, ka sfida, ka probleme. Në qoftë se keni gjuni reklam të bukur ose ndjeje të bukur, shumë mirë, është njëra pjesë e medaljes, por gjithmonë, po nuk pati konflikt në punë, po nuk pati probleme në punë, nuk është punë, është çili film, një film që nuk ka konflikt. Sepse nuk është jeta e tillë, kështu që ti duhet të menaxhosh edhe të sqarosh këtë punë. Okej, dhe e fundit, dhe elementi 7 është ndjenja e përmbushjes personale. Tani këto nuk janë gjëra që ne duam të bëjmë teorira gjëra, këto janë gjëra praktike. Vetë përmbushja personale është ti ti shkenar për veten, e të cekemi qik edhe tek pjesa e vetë njohjes, edhe tek pjesa e mardhenjive. Ore, ti në qëllimi e që dhe të gjithë ka krenar për veten, dhe të gjithë ka krenar që unë kam shumë dëshirë edhe e kam parim timi që të lesh një gjurëm në botë. Nuk është se do jemi gjatë gjithë jetës kështu si gjeni, nuk do ka një fillim edhe një fund. Dhe këtu jemi trampolin, kështu tranzit. Do vi ditë që nuk do jemi më. Po lër një gjurmë, lër një gjë që ti të ndihesh një person i cili po kontribon ose po shton vlerë. Qose neve po gëzojmë internetin. Dikush e ka shpik internetin edhe mbahet mend e ka shpik. Qose neve po gëzojmë energjinë elektrike. Dikush e ka shpik energjinë elektrike që mbahet. Pse mos ta kategorizosh veten në këtë lloj pjese që un po kontriboj diçka, që un të lë një gjurmë, nuk ka nevojë me qenë kaq e madhe, me shpik internetin, me bodricin, por me shpik llampën elektrike, por mund të jetë diçka që mua të më bëj të ndihem mirë. Mua të më bëj që të më argëtoj edhe të ta kem edhe unë një histori time suksesi edhe të ditë krenohen për para të tjerëve, familjes e tjerë e tjerë, kur edhe unë mund nuk do jetë. Këto janë 7 elementët të cilët unë do kisha shumë dëshirë që nëse ju pëlqyen, neve mund të lëmë bashkë një takim në Zoom, në më shkruani në WhatsApp, ne kemi atë grupin tonë në WhatsAppit, po më shkruani në personal, edhe neve mund të lëmë bashkë një takim në Zoom dhe mund t'i bëjmë të shtata këto, one to one coaching për veten tënde dhe un kam shumë dëshirë, ndihem shumë i privilegjuar që un të kontriboj që neve bashkë të dy t'i vendosim objektivat e tua personale. Edhe ti shkruash në blog edhe çdo gjë është free, është dhuratë, kam privilegj që neve të vijmë objektivat edhe mas viti tjetër, mas një viti, neve do lejmë prap takim bashkë edhe do vijmë një shiko, ej, vumë të gjëra edhe si të ndikaj. Qëse ty të pëlqyen 7 elementët e ta bëjmë vitin 2024 një kryeveprën, qëse të pëlqej unë si coach apo si trajner apo si një person i cili mu ka jeti të bën mbar në disa ekipe po diskutoj apo thonë ore fillim me shitën e më mirë gjallë se di fare po mirë po se shisni a dini me shit e njihni për grupin po a dini po se shisni e më po mu ka jeti si na bë mbar me shit se rutinë po rutinë monotone edhe nuk e kishin theksin të shitje se e thash këtë, në qëse ti, unë e ti shumë i që ti më t'i bësh vetë objektiv, atë e do t'i bësh vetë objektiv. Unë duaj që të tjenë unë në atë programet e mija, përdorim shprejnë accountable. Është një person që ke logari. Edhe a i mukajeti që të bënë mukajet. Për shumë kër ikën palestrë, ke një personal coach trainer që të ndimon që i bënë ato ushtrimet bashkë, është kujdesim, po të bënë edhe accountable, të bënë përgjithshëm. Që termi të dur është logaridhënës, po jo në sensin e keq të fjalës që e ke për detyrë, po e ke qef.
kam qenë me account. Për shembull, kur fillova këtë programin tim të coaching, që mbarova programin, ishte vërtet program shumë i vështirë. Unë kisha në sendime që i kisha account dhe jepja llogaria saj sa e studioja në ditë, në mënyrë që të kisha dikë me këtë andaja këtë hallin tim apo këtë gjën time. Qëse juve doni që unë të jem ai personi accountable për juve, dhe neve mund të ndajmë bashkë objektivat e tua, dhe mund të ti qartësoj me të ti bimi qikë më të matshme, më të prekshme, më të arritshme dhe më gjurmë, edhe ti t'i kesh në blog të shkruara, atëherë unë të mirpres, lëmi bashkë në takim një orar, nuk do shkojmë më shumë se 30 minuta, edhe bashkë neve mund të diskutojmë se si mundet ti personalisht, sepse unë gjithmonë jam tek pjesa e specifik. Neve bëjmë trajnime të përgjithshme, flasim në përgjithësi, po kur vjen tek gjithsecili, tjera ka Elisi, tjera ka Gjergji. Tjera ka Sadetja, edhe të tjera ka Besfordja apo Vinela. Dhe në këtë lloj forme është un jam i gatshëm që t'ju shërbej dhe personalisht specifikisht për ty, si mundet që këtë që folëm bash, neve ta kthejmë në verën tënde, ti të shkruash tek ai bloku. Edhe pastaj shohim si vizi, se si ka es performancë. Okay? Unë të pres, të mirpres edhe për çdo lloj gjëje, unë jam gati për juve. Përpara se ta mbyll, a është dikush që ka ndonjë pyetje ose do të ndaj diçka? Mund të hapi mikrofonin ose mund të shkruaj në WhatsApp. Sadete për shembull është nga Kosova, nëse është ajo që unë di. Meri po, Marcelin nuk e njoh. Gjergjin e Lisin po e kemi çuar në Italia. Nëse doni të thoni diçka ose doni të ndani diçka, jeni të mirëpritur. Nëse jo, ritransmetimin e kësaj mund ta gjeni në YouTube, shumë shpejt do ta postoj që sot do ta aprodoj edhe mund ta rishikoni edhe një herë edhe pastaj mund të bëni takim bashkë. Griffin Albania. E pra kam një gjuhë këtë Griffin Albania, po çfarë është? Të nxit. Mirë. Dezinfektime. Okay, super. Në këtë nivel coaching që neve do bëjmë bashkë dhe takim do bëjmë bashkë, mund t'i ndajmë në dy element kryesorë. Fiti kryeve për si individ, personi, personal, dhe fiti kryeve për si biznes, pra në punën time, në karrierën time. Gjithmonë veç. Asnjëherë nuk dua që t'i bëni bashkë. Janë ca që thonë, bëjmë edhe punën, edhe gjepin. Do ikim në Itali, do bëjmë edhe punën, edhe gjepin. No, do ikim në Itali, do bëjmë ose punën, ose qef. Qëse unë jam me familjen, e kam fik telefonin dhe jam për qef. Qëse jam në punë, e kam net telefonin dhe jam për punë. Nuk ka kohë për të të. Mirë, kemi diçka që u gili në mëndi, ju dha klik, apo doni të thoni? Fola shumë gjatë, fola shumë shpejt, edhe në base kanë kaluar ata. Okej. Okay. Një, okej, okay, atëre, mirë, unë po e mbyllë. Faleminderit shumë që erdhët edhe kënaqësi që i ndan që diskutuam bashkë edhe që folëm bashkë edhe që jo më dhatë mua një lloj mundësie që unë t'ju shtyj për sukses. Yes, Deri atëherë faleminderit ju të tjerë pres. mirë. Yes. Ne bashkë e kemi takimin e qëllimeve. Yes, Por yes. Oh. gjithsesi do të falenderoj edhe personte. Yeah, faleminderit shumë, faleminderit dërsoj. Thank you. Natën e mirë. Natën, natën, kalofshi bukur. Ciao, gëzuar, Natën e mirë. gëzuar festa, gëzuar.